ne jemi sot për para një realiteti ku ka mbi 100 mitosje stok, të cilat nuk dihet se kur do të shqyrtohen. Jemi përpara një situate ku afatet në proceset gjysore janë shkelur dhe dosjet, sidomos në gjykatat e apelit, shkojnë mbi 5 vjet. Për të propozuar ide, mënyra se si mund të dalim nga ky kolaps, i cili, si pas parashikimeve, mund shkoj në nivele edhe më të larta. A është bërë reforma në drejtësi, unë themi jo. Reformë në drejtësi nuk është bërë. Ka patur ndërhyrje në emër të maskës që po luftojmë korrupsionin në disa nene procedurale dhe të ligjeve materiale, veçanërisht kodit penal, të cilat e kanë përkeqësuar sjelljen gjyqësore. Ligjet janë cop-cop. Ligjet janë bolshevike, nuk kanë emër tjetër, bolshevike, janë pastra. Të torturojnë proceduralisht në mënyrën më të tmerrshme të mundshme. Asnjë ligj nuk funksionon pa shtet. Dhe shteti i ri duhet fillojmë një kushtetut të re. Kjo reformë e drejtësisë që ka nisur, u mendua për reformë, por ka përfunduar në metastazë. Drejtësia është në kolaps total, sa që gjyqtari edhe në një bisedë konfidenciale, jo korruptive, por konfidenciale në lidhje me një kazus X, po themi, thotë unë e di, thotë që ti ke drejtë, thotë po unë jam para vettingut. Media publikisht në dëshmitë e personave që kanë bërë dëshmi, kanë akuzuar gjyqtarë dhe prokurorë që janë përdorues të lëndëve narkotike. Duhet që ne si qytetar, si avokat, opozita, të kërkoj që çdo avokat dhe çdo prokuror dhe çdo gjyqtar në atë parë, po sigurisht edhe grupet e avokatëve, pjesa e trupës drejtësisë, të gjithë këshilltarët ligjor, të kalojnë në testin e përdorimit të lëndëve narkotike. Argumentimi i tillë ka qenë që nuk ka pse qytetarët të vinë në gjykat, por duhet të profesojnë nga avokatët e tyre. Kjo në mënyrë të drejtë për drejtë, as pak të ashtu orazi, i mbi heq të drejtën qytetarit të ketë aksesin e tij në drejtësi. Pra, një qytetar që nuk mund të dëgjohet dhe nuk nga profesorët e kolegjës pretendohet që dhe avokati mund ta bëjë detyrën, është një drejtësi, po themi ne deri diku, jo e drejtë dhe jo e barabartë për gjithë qytetarët. Të gjithë pa përjashtim, 99% e avokatëve të Republikës e kanë kundërshtuar ndarjen territoriale gjyqësore. Ne do ta vazhdojmë grevën dhe do ta radikalizojmë derisa qeveria tulet dhe të kuptojë se interesi i kësaj proteste është interes qytetar. Në një moment të tillë profesionet e lira kanë nevojë për një mbështetje financiare, jo për të bërë eksperimente. Dhe mos harrojmë se vetëm të vetë punësuarit janë mbi 375.000. Dhe gjithë ato përballen me këtë lloj cikleti dhe me këtë lloj pasigurie financiare.